çfarë do të shtonit, çfarë do të minimizonit, çfarë do duhet të ishte ndoshta pjesë e kësaj liste? Unë mendoj që do flisim për buxhetin në makro, por që gjithsesi do diskutojmë edhe për buxhetin në makro sigurisht, por meqense zonja ministre foli për prioritetet e shpërndarjes së buxhetit që kanë alokuar ministrisë së saj, absolutisht prioritetet janë normale, aty duhet fokusuar vëmendja. Gjithsesi është një vërtet pak e hidhur, po që ama fondi, më pak të buxhetit mbas shifrave zyrtare ka ardhur në ulje me buxhetin paraardhës, që do thotë që edhe pse bujësia hyn tek sektorët kryesor, sepse duhet të kuptojmë kush janë sektorët kryesor që ndikojnë tek buxheti, tek ekonomia shqiptare. Një ndër to është bujësia, normë kryesore, pse jo? Ka qenë shumë herë më tepër rëndësishëm, por normalisht për shkak të zhvillimeve infrastrukturore dhe demografisë ka ndryshuar çik dhe struktura e GDP-së, pra prodhimi bën shumë bruto, po që bujësia vazhdon ngelet një sektor jashtëmasë shumë i rëndësishëm i pashfrytzuar. Unë bashkohem me zotin Çoçoli për atë problematikën e tokave djerr, apo edhe për pronësinë e tokës, e cila në jo në pak raste pengon dhe investime të huaja direkte. Por kuptohet kjo nuk është një plagë që i takon vetëm qeverisë aktuale, është një plagë e gjithë tranzicionit që normalisht duhet të ishte zgjidhur me kohë me vak tashmë, po që le të shpresojmë që do ketë zgjidhjen e saj. Sa i përket bujësisë, pra doja thoja, janë disa sektorë që janë shumë të rëndësishëm për ekonominë e vendit, ndërkohë që shohim në buxhetin aktual që kemi alokim relativisht pak më të ulët fondesh se sa më parë. Bujësia është ndër to, infrastruktura është ndër to, kemi nevojë të jashtëzakonshme sepse turizmi është ndër to. Duhet të kuptojmë që për shembull si vetë jemi krenuar jashtëmasë shumë me bumin që patëm në turizëm, por ai bum, nëse ne na zuri, pse jo, edhe vetë qeverinë zuri gazetë, e zuri në befasi, absolutisht për rizvalet. Pamarsisht se qeveria ndoshta kishte investuar në drejtim, ëh, se edhe PR-i në tregjet e huajti, por ama jam i bindur që qeveria nuk kishte nevojave, kishte një disproporcion këtë lloj bumi. Por çfarë ndodh? Nëse ne nuk i përshtatemi kësaj lloj kërkese, ëh, kjo na kthen në bumerang negativ, që do të thotë jo vetëm qeveria, po edhe vetë bizneset private duhet të përgatiten për sezonin e ardhshëm. Pra qoftë fjala bie, dikush deri ndje nuk i shkonte mend kishte një POS nga ato pagesat me kartë, për shkak se 70% e qytetarëve që kanë shfrytzuar lokalisht. Këtë domosdoshmëri reagimi. Domosdoshmëri, pra edhe vetë biznesi, jo më qeveria që duhet të përgatitet. Ndërkohë që shohim një buxhet që ka një reduktim të alokimit të fondeve në infrastrukturë, një reduktim të alokimit të fondeve në bujësi, sa do i vogël qoftë ky, pavarësisht edhe pra pa e parë në këtë vështirësi ministrës, ai sa i kanë dhënë në buxhetin e saj, absolutisht sigurisht që do të flasim për kanalizimet.